Karkua me diskutu një debat shumë të ashpër që ka ndodhë natën e mbrëmshme. Do më thonë, bëhet fjallë për Nikon edhe për mërgime. Ne për shojmë se që ka ka ndodhë edhe këthemi për me diskutu së bashko. Ati shka tha, atë më nga qitë ta po, pëse nga Gjokovorti nga shtrydhë. Ai ka dalë nabjë, ka dalë nabjë, ka dalë nabjë. Ej! A kinë që fësësht që shtrydhë të dhemë ti? Po pëse nga sina? Po, jive vla krenar të pikë cëllit vend vjena ju. Mushin Gjakova, më ta hek ty që i Gjakova. Ki qep ti me thonë, ne mërë ti Gjakovar, mërë ti kështu e ti kështu ti kre Gjakovar. A të vjen nati me thonë? Mu vjen nati me thonë Niko. Jo për një meni të e degeneru ma vetën me burë. Se kur kusë të thonë me përfasu, se me përfasu dijet ajo. Po të pak të da i krenor ti që i Gjakovës. A je mërë krenor që i Gjakovës ti? Po të po! A je krenor! A të vjen nati me orë ti me burë ti najgjes me thonë. Pube ti Gjakovar që e burë dhe kesh e kërë. Thoj Niko. Mare ti je... Ti po thu që jam i Gjakovës të qeku një prizrenë, thoj ne mërë e prizrenë ali që e bunë. Ja, thoj Niko, e bunë e kamen t'i një të vetë. E po mos e më mëse të vetë. Ajo, e me shtë. Ti apë që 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 të ditë që të rohë, ku në shtë me vetën. Ti do më japë të gujme, ama. O, bunë, unë e t'japë. Ti do më japë të gujme. Ujna i tu më rëski men, shkulli për mjekre unë t'ju. Ja, shkulli, ka në shkulli. Që s'ka me ndë unë? Shukujem! A një alëm gjotë plom, a një mirte! Se që ati ku zimë është ka me shkëti, po për të mirja! Ngrej zhjak më në që mirë! Mërgjim! Ej, mërgjim! U e nësu ti ma, e nësu ti se qëpa kitre! Hajde! Se të kitre! Ti kitre, i kitre i e ti o burë! Hajde! Por e kitre i e! A ti s'ki mirte! Se me mende tonde, e nësu të me mende tonde ma! Kastrave e si kastrave! Ani më dhëtë mende s'ki! Kërkojnë dhëtë kusha! Se më dhëtë kur zimë është ka me përde, ka mende, ose prej me burë! Mërgjim! Që i për vetët me pas një apë... Që e mërë e kohë, e mërë e mëse, mos falë, mëse i në mësum me ty! Ani më s'ki mende, ale njërë kjeton! Mërgjim! Strejtojt kur kush me ofendime të drejtu, s'ki mende! Kastrave e si kastrave! Që e kohë, që dhe gojën? 20 vjesht të më mësuhë. 20 vjesht të mësuhë në? Se fëmi jeti! Se fëmi jeti! Ti e fëmi! Ti e fëmi që shkon të gërlinë! Ale tjera ati aaa! Kishe po kesh! A dhe shtë rafë të të bërë! Ate që to! Sa si mësuhë me to? Ate që to? Sa si mësuhë me to? Mërgim! Alef! Fjall ka agur! Fjall? Hajde pre! Hajde pre! Hajde pre! Hajde pre! Hajde t'ka zoja ka fjall! Hej! Hajde që du vjetë grisha! Që hajde? Që përgjim? Hajde më të duke që t'ka zoja ka fjall! Që përgjim? Burri! Shko brin krivatoj, o nik për s'burri! Shko brin krivatoj, mos leni na për burri! Mos leni na! Mos bani gjithi! O nik! Burri! O nik! Jo, ma ka vina ty, të krujnë, që e përë që është bërë? Ma ma se qona! Të veshtu nuk jam për këtë vend për zhukë. Po pëse, no? E të ndojë për një shka? Po si di e shka pani? Ajme më dhe, ha? A më që të shyë? Une? Po si më ka vit ashtë? Po që? Po si më ka vit ashtë? Kur të njës në menarë, më së më nërëni? Bra, që në bërë? Që në bërë? No make sense.